sidomos kur e nënvizuat edhe tek infertiliteti, nuk e qenë asnjëherë ndërmend që mund të ndikojë. Paciente që ka bërë beben mas 8 vitesh, domethënë, sepse kishte një grup infeksionesh në gojë, është detyruar është bërë ndërhyrje, pastrim komplet, dhe sepse çdo analizë që asaj t'i dilte, domethënë dilshin komplet që kishte problematika me shëndetin, por nuk e kisha harruar. Dhe rastin fjalë është, si me thënë, shembulli më i bukur që ka qenë një çift të dy, domethënë me vite nuk bënin, kishin bërë një fëmijë dhe nuk kishin mundësi, dëshironin edhe një fëmijë të dytë, bënin analiza ato, e dilte që nuk kishin probleme pra me sistemin e riprodhimit, por nuk ndodhte. Dhe menjëherë mas i bën ndërhyrjen, pra u bë pastrimi i gojës tek të dy, sepse ka qenë problematika tek të dy te rasti. Nuk ka kaluar punë një muaj e gjysmë edhe morën lajmin e bukur.